Shtetet e Bashkuara të Amerikës pritet të jenë shumë aktive në bisedimet për mënyrën e saktë të zbatimit të marrëveshjes ndërmjet Shkupit dhe Sofjes, pasi Bullgaria ta ketë një qeveri më të qëndrueshme, për alemrojnë ndihmën sekretarit shtetëror për çështje europiane dhe euroaziatike, James O'Brien. Në një seancë dëgjimore për të ardhmen e Evropës në Komisionin për punë të jashtme të Senatit, O'Brien tha se Maqedonia e Veriut vuan për shkak të mosmarrëveshjeve me fqinjet e saj, që është një nga problemet për antarësimin në BE dhe ndikon vazhdimisht në ndryshimin e kushteve. Zëri i Amerikës në gjuhën maqedonase raportoi se O'Brien u pyet nga senatoria demokrate se çfarë mund të bënte më shumë SBA për të inkurajuar evropianët që të përmbushin premtimet e tyre ndaj shteteve të Ballkanit Perëndimor që kanë bërë reformat e kërkuara, pa ndryshuar rregullat ose kushtet për lëvizjen e tyre në BE, siç është rasti me Maqedoninë e Veriut. Çështja kryesore është marrëveshja që Maqedonia e Veriut ka me Bullgarinë dhe sapo Bullgaria të ketë një qeveri më të qëndrueshme, duhet të diskutohet mënyra e saktë se si duhet të zbatohet. Pra kjo do të jetë fusha ku pres të jemi më aktiv. Bullgaria thot se nuk ka ndërmend të vendos kushte të reja në rrugën drejt BE-s, por se nuk do të lejojë devijimin nga marrëveshjet e arritura, e para prej të cilëve është përfshirja e bullgarëve në kushtetutën e Maqedonisë. Kryeministri Kristian Miskovski, nga ana tjetër, tha se nuk do të negociojë me diktatë dhe ultimatume dhe se Bullgaria duhet të respektojë të drejtat e komunitetit maqedonas, për shkeljen e të cilave ka 14 akte gjykime nga gjykata ndërkombëtare për të drejtat e njeriut.